Nderuar kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë, profesor doktor Sali Berisha. Nderuar kryetar i Partisë Lirisë, zot Ilir Meta. Të nderuar kryetar të Partive Aleate. Të dashur demokrat dhe qytetar të Durrësit dhe të mbarë Shqipërisë. Të nderuar koleg kandidat. Jam sot emocionuar që ne të gjithë bashkë dhe shumë e shumë të tjerë që na përkrahin e mbështesin. Ja dolëm të mbajmë fort opozitarizmi në Shqipëri dhe të jatë të kemi sot në këtë atmosferë të jashtëzakonshme duke hapur fushatën elektorale për zgjedhjet lokale të 14 maj. Jam sot mirënjohës ndaj çdo qytetari të Durrësit që beson në përmbysjen e regjimit, që beson fort në ndryshimin dhe mbi të gjitha ka bindjen që së bashku do të fitojmë. Të dashur miq, fort të dashur demokrat të Durrësit. Ndryshimi është kryefjala e këtyre zgjedhjeve lokale. Ndryshim për të sotmen dhe të ardhmen e fëmijëve tanë. Ndryshim për sipërmarrësin dhe profesionistin, mjekun e pedagogun, punëtorin e fermerin, studentin e gjimnazistin. Ndryshim për të shpërtuar demokracinë dhe Shqipërinë. Ndryshimi në Bashkinë e Durrësit është emergjencë lokale dhe kombëtare. Bashkia duhet të hiqet nga duart e klanit Rama, Dako, Sako e t'i kthehet qytetarëve, sepse bashkia në duart e qytetarit është dhe leitmotivi ynë në këtë fushatë. Ndryshimi në Bashkinë e Durrësit dhe në gjithë Shqipërinë duhet të ndodhë dhe që vatrat tona të mos mbeten bosh, që fëmijët tanë të shohin dhe të kthehen në oportunitet çdo mundësi që Durrësi krijon me pasurinë e vet natyrore të trashëgimisë, kulturës, historisë e qytetarisë. Ndryshimi duhet të ndodhë në Durrës për t'i dhënë fund arrogancës së pushtetit, klientelizmit, kriminalizimit të ekonomisë, patronazhizve dhe një grushti njerëzish të kthyer në një band qeverisëse që sot po shet dhe interesat më të mëdha të qytetit. Ndryshimi duhet të ndodhë që Durrësi dhe Porti të jenë në simbioz me njëri tjetrin. Porti ta identifikoj qytetin si që ka bërë në histori, të modernizohet e të shërbejë turizmi dhe zhvillimit të tij. Por kjo pasuri kombëtare nuk mund të përçudnohet, grabitet me VKM e Këshill Bashkiak, xhepat tonë dhe qytetarit të zbrazen e miliarda euro të prodhojnë biznes për klanin Rama, Dako, Sako. Ndryshimi duhet ndodhë që të marrë fund dhe patërdia urbane, të jepet frymarrje iniciativës lirë, të mbrohet mjedisi, të mirë administrohet territori njësive të qytetit të vjetër të Durrësit, qytetit të ri, plazhit, Shkozetit, të Knetës, komunave që nga Ishmi, Manza, Rashbulli, Katundi Ri dhe Sukti, dhe shumë projekte që do të jepni një faqe të re zhvillimit të integruar urban, por që mbi të gjitha do të shërbeni shëndetit e mirëqenit fizike e mendore të qytetarëve. Ndryshimi duhet të ndodhë që taksat e qytetarëve dhe bizneseve të përdoren me efektivitet në shërbimet etike për qytetarët. Durrësi në duart tuaja nënkupton më shumë gjelbrim, më pak zhurmë trafik, më shumë shërbime për të pamundurit e ata që ka nevojë, më shumë punë dhe rezultat në drejtim të turizmit, projekteve për rinin, për moshat e treta, kulturën, artin e sportit. Ndryshimi duhet bërë dhe për të mbyllur procesin e rindërtimit brenda vitit 2024. Të dashur miq, i 14 maji është betejë jone për bashkët për ndryshimin e madh që nis nga Durrësi dhe jam besim plot që do shpërndahet në të gjithë Shqipërinë. 14 maji është dita nga nis projekti jon për Durrësin. Së bashku ne do të bëjmë gjithçka për ndryshimin, për mirëqenien dhe shëndetin e qytetarëve, zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, rikthimin e Durrësit në polin më të rëndësishëm të turizmit në vend, sepse ne bashkë fitojmë. 14 maji është dita që na ndan nga Rama, Dako, Sako, i kthehet bashkia qytetarëve. Do bëjmë gjithçka për menaxhimin eficient të buxhetit bashkisë, thjeshtëzimin e sistemit të taksave lokale, uljen e tyre, transparencën në mbledhje dhe kjo përmes administratës profesioniste e të përgjeshme.
14 maj është dita që na bashkon me çdo sipërmarrës të ndershëm të Durrësit, që kontribon çdo ditë për zhvillimin e Durrësit dhe punësimin e qytetarëve, me të gjithë fermerët e peshkatarët, që më shumë se kur ka nevojë që bashkia të kthejë kokën nga problemet e tyre. Biznesin e turizmin e garantojmë që do të bëjmë gjithçka për të mbështetur sektorin, diversifikuar ofertën turistike, brenduar Durrësin dhe marketuar atë, sepse bashk fitojmë. 14 maj është dita që na bashkon për të vlerësuar e trajtuar ndryshe trashëgiminë kulturore dhe historike të Durrësit, për të konceptuar e realizuar parkun e kujtesës, për të dedikuar një pjesë të burime financiare në funksion të projekteve të edukimit, kulturës, sportit, krijimit të qendrave shumë dimensionale, funksionale dhe të ambienteve të rekreacionit në njësitë administrative, në ngritjes së bordit të urtëve me ekselencën dursake anem ban botës, qendrën e aftësimit të rinjve, sepse bashk fitojmë. 14 maj do të jetë dita që do të na bëj bashk dhe me shpresën tek Zoti do të ndryshoj e përcaktoj shumë në jetët tona, me përgjegjësinë dhe dashamirësinë që na karakterizon, sepse bashk fitojmë. 14 maj nuk është një datë që kandidojmë vetëm 61 kandidat, është një datë që ne jemi në gardë të gjithë, sepse ne besojmë tek ndryshimi. Faleminderit nga zemra, miqtë e mi, bashkë për ndryshimin, bashkë për fitoren.